Përshëndetje shikues të televizionit LBK TV edhe po ashtu ju fëmijë të dashur. Ne sot kemi një emision festiv për nder të pavarësisë të Kosovës, ku do të këndojmë dhe recitojmë poezi këtu në Londër me shkollën Shqipe Kosova. Pra, me 17 shkurt të vitit 2008, Kuvendi i Kosovës shpalli Kosovën shtet të pavarur dhe sovran. Deklaratën e pavarësisë të Kosovës e lexoi ish kryeministri i Kosovës, Zotëri Hashim Thaçi. Me një mikrofonit. Si quheni? Fron e mire. Fron, keni pregatitur ndo një kënga po poezi për në sot? Poezi. Ju të nxoj me knafsi. Adem jashori, si kur gruka e bishkve të shorit, një nxëri i adem jashorit, kush u shtrim e kush u shgjoj, sot atë veut, zot mi dol. Adem jashori, trim legjindor, ti nuk i vdikur për i gjoll, luftuve me trima, ve nuk u frikuve, u ja rritë move, dhe risi kushtuve, e nuk të herojnë për na i gjoll, ki qinë dhe i adem legendor. Falim derë, që më poezi e bukër. A pja falën në shoqës mikrofonin? Për shëndike, si që hëne? Ania Hasane. Ania, kene e pregaditën të një poezi apo këngë? E, në këngë. I dëngjoj me knatësi. Unë jam Shqipe nga Kosova, e kam zemrën sa rrugova, jam olito në më. Mund të këndoni? Sko për të këndoni këngën? Unë jam Shqipe nga Kosova, e kam zemrën sa rrugova, jam vëllito në mërgjim. Zemra mra, o për vendin time, e shikoj qëli me fletërua, oj Kosovë sa fort të dua. E shikoj qëli me fletërua, oj Kosovë sa fort të dua. Oj Kosovë, o, sa fort të dua, se duraj do të malin tim, dere ku na më nërgim, a dhe gjënëm babi im, mos me le, o, të mbestje time. E shikoj qëli me fëtërua, oj Kosovë sa fort të dua. E shikoj qëli me fëtërua, oj Kosovë sa fort të dua. Oj Kosovë, o sa fort të dua. Anila, shumë këngë e bukur, shumë mirë këndu e këngën. Shëndetje, si quheni? Ardet Podvorica. Ardet, mund të na tregoni cilat janë ngjyrat e flamurit të Kosovës? E verdhë, e kaltërt dhe e bardhë. Po pra ashtu, ngjyra e verdhë përfaqëson Kosovën dhe yllat e bardhë përfaqësojnë 6 komunitetet kryesorë që jetojnë në Kosovë. Mirë, po çfarë keni përgatitur për festën e Kosovës sot? Në poezi. Ju dëngjoj me knaqësi. 17 skurte. Me pika të zakot të bekuar Kosovar, të bashkohemi sot të sefer të behemi e leri me një flamur. Tas valon e li është flamure, me të punjen me dy kërë, erë skur të flotërim, e festojnë me flot gëzim. Po mbresan liria, në lezan pavarësia, së dos një dhe të fedësan, së dos një dhe të senuar, me flamure në adori, jemi do këtë festuar. Bravo, Ardet, shumë poezi e bukur. Mund t'ja kaloni shoqës mikrofonin? Përshëndetje, si quheni? Erta. Erta, e dini në cilën datë të shpallur pavarësia? 17 shkurt në 2008. Erta, keni përgatitur ndonjë poezi apo këngë për nesër? Po. Ju dëngjoj me knaqësi. 17 shkurt në 2008, sot Kosova e gjenë të vërtetën, me gjak shkruar të historin, në mujen shkurt, shpalle parvasin. Faleminderit që merta. Mund t'ja kalosh mikrofonin? Përshëndetje, si quheni? Briklina Hasani. Briklina, si po ndjeni për pavarësinë e Kosovës sot?
Jemi shumë të lumtur se shqiptarët në Kosovë e festojnë 15 vjetorin. Faleminderit. Përshëndetje, si quheni? Erlise Hasani. E dini cilat janë ngjyrat e flamurit? E kuqe e vezë. Po më duket që ajo është flamuri i Shqipërisë, e dini të Kosovës? E bardhë, e kaltër, edhe e sare. Faleminderit, mund të e falësh shoqes mikrofonin? Përshëndetje, si quheni? Enkela. Enkela, keni përgatitur ndonjë poezi apo këngë për ne sot? Një poezi. Ju të ndjoj me klapsi. Te dua Kosovë. Te dua Kosovë për kullat dhe malet. Dashuria jot nuk blihet për falet. Ti lirin e mbajte si prushin në votër, si buka dhe kripa kur shtrohet në sofer. Të dua Kosovë, po si mos të dua, sa shumë lot u derdhen për mbi varet tua. Ti je shumë e bukur, moj Kosova nan, trimat që dhane jetën thjell në gji e mban. Ti këtë dit e prite tash e mira vjetë, ty me gjak të pritën edhe femit në djebë. Stitën e pavarësis shekujve e nisë, shqipën e flamurit në zemrën që disë. Flokën e liris, unë tek ti enteza, të bekoju rrugova dhe vetë non Tereza. Qohu adem jashore se na erdi dita, sot feston Kosova, u shpol Republika. Bravo, shumë poezia bukur. Mund t'ja kalësh shoqes mikrofonit? Përshëndetje, si quheni? Valza. Pra, Valza, keni preka. A dini kush është shpalli pavarësinë e Kosovës? Zotëri Hashim Thaçi. Valza, keni përgatitur ndonjë poezi apo këngë për ne sot? Po, një poezi. Ju dëngjoj me klasi. Pavarësia na erdhi. Po gëzohet plaku, gëzohet fëmia. Është gënjur në beti kja Serbia. Feston kombi ynë, feston Shqiptaria. Pas shumë shekuj shpritjej, na erdhi pavarësia. Krenohet sot Kosova, krenohet Shqiptaria. Të naroj kombi ynë e lashtë, të eroj me shekuj Kosovës pavarësia. Të mësojmë e të pënojmë që punat të në vejnë në barë. Të bëjmë realitet bashkimin gjithë kumptarë. Orime pavarësia o i dardania jonë. E festofshëm këtë ditë sa të këtë djelë e hanë. Panim djerit, Valza, shumë poezie bukër. Mund t'ja kalosh shoqës mikrofonin? Përshëndetje, si quheni? Unë quhem Floriza Brestovse. Floriza, e dini në sa ora është shpallë pavarësia? Pavarësia është shpallë në orën 15:39. Po pra, Kuvendi i Kosovës në një bledhje të jashtëzakonshme me 109 deputet shpallë dhe Kosovën në shtetë të pavarër. Floriza, keni përgatitur ndonjë poezi apo këngë për ne sot? Ju dëngjoj me knaqësi. Zgjohu Kosovë, zgjohu Kosovë, zgjohu nëna ime e dashur, pali dhe emra im ish kjellur, zgjohu moj, apo e ndjen vajtjen tim, apo e shes si të kam ngellur sytë, mu në zemër, mu në shpirtë, si të kam hedhur dur të rreth belit, për të përqafuar unë ashte ytë. Zgjohu Kosovë, nga degët e mija të thyrë, kush po dohet këtë vatër, kush po e le? Që janë këto gjërma gjaku që pështohen në përfityrën të ndë, këto vare e murana që po silen vërdal, rreth shtëpisë sime? Zgjohu Kosovë, zgjohu nëna ime dashur, balli dhe emri ime shkelur, zgjohu Kosovë. Faleminderit Floriza, shumë poezie bukur. Tash do të ndëgjojmë një prozë nga fëmijët e shkollës Kosova të përgatitur për pavarësinë e Kosovës. Ditë e bardhë agoj për ne, për këtë kombë e për këtë dem. Djalem vuajtjet historisë, faqet mbarë sot kemi nisë, na erë dita e pavarësisë. Lumë si ne që ka pritëm sot, rekaj me gjakë e larë me lotë, fatë kjo ditë për të gëzuar, qindra vjetë kemi luftuar, mos të është zoti për të haruar.
Gjithandejo ju shqiptar, një orat be ditën bar, për gjak shqipje në damar, me kismetën bashkim kombetar. Shumë bukër, shumë keni bashkëpunimi mirë. Tash do të recitoj unë një poezi për jo shikus. E djele, 17 shkurtit 2008, este më të madhe ora 8, kur kryeministri tha që me qëndrim stoik, shpalli Kosovën Republik, në kuvend çdo njëri ishte në këmbë, ish madhështi. Duart rokitje, frentike, për cëllën fjalet magjike, me rallë çdo deputet dhe në nënshkrimin e vetë për Kosovën shtet. Pra të dashur shikus, këtu ishte fundi emisionit për këtë ditë festive. Në kështu, në Londër ju urojmë të gjithë shqiptarve kudo që janë, urime parë arsia, Kosovës.